Shkolla speciale në qytetin e Korçës, brenda një kohë të shkurtër, do t'i nështrohet rekonstruksioni total. Bashkia e Korçës ka hartuar një projekt që do të konsistojë në riabilitimin total të godinës dhe përshtatjen e ambienteve të reja sipas nevojave të nxënësve që mësojnë në këtë shkollë. Burime në ndërmarrjen e shërbimeve mbështetëse të arsimit dhe çerdhes të Bashkisë Korçë bëjnë me dije se ambientet janë duke u bërë gati për nisjen nga puna dhe ngritjen e kantierit të ndërtimit. Punime do të konsistojnë në rehabilitimin e qatis, instalimet e rrjeteve të rinj elektrik dhe hidraulik, suvatimet e mureve të brendshme të jashtme, zvendësimin e dyerve dhe dritareve të amortizuara dhe plotësimin me bazën e nevojshme materiale. Ndërhyrje do të ketë edhe në pjesën e oborit të shkollës, ku do të ngrihet një këndiri sportiv dhe do të sistemohet e gjithë sipërfaqja në mënyrë që nxënësit të kenë mundësi të argëtohen dhe të zhvillojnë edukimin fizik. Edhe në palestër do të ketë ndërhyrje për rekonstruksionin e saj. Kjo shkollë frekuentohet nga 30 nxënës me aftësi ndryshe, një pjesë e madhe e të cilëve janë autik. Sipas drejtoreshës së shkollës, Pranvera Shahinas, stafi mësimor përbëhet nga 5 mësues, të cilët e zhvillojnë mësimin në klasa kolektive. Gjatë periudhës kur shkolla do t'i nështrohet rekonstruksionit, këta nxënës do të zhvendosen në ambientet e ish rajonit numër 2 në Korçë, në mënyrë që procesi mësimor mos ndërpritet, por të vijojë normalisht.